Miqtë e mirë, dita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo mesdi, do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur me një denoncim të pazakont që ka mbritur në redaksinë tonë. Bëhet fjalë për lidhjen jashtëmartesore të dy të rinjve që nuk përfundoi ashtu siç ato e kishin planifikuar. Një djalë prej 2 vitesh, 35 vjeçar, jeton jashtë kufimeve të Shqipërisë. Nëpërmjet rrjeteve sociale ai është lidhur me një vajzë dhe kanë thurur ëndra së bashku. Problemi qëndron në këtë çështje që vajza ishte e martuar. Edhe pse lidhja jashtëmartesore e vajzës përfundoi me djalin 35 vjeçar, frika e 35 vjeçarit është që kjo vajzë, kjo grua mbahet peng nga ana e bashortit. Ai shkon përtej akuzave normale, thotë që bashkëshorti i saj kryen marrëdhënie seksuale pa dëshirën e kësaj të fundit. Vajza nuk ka telefon dhe mbahet peng nga ana e familjarëve të saj, por dhe nga ana e bashortit. Të gjitha këto do t'i flasim vetëm pas pak në rrëfimin e këtij 35 vjeçari, më njëherë pas materialit të përgatitur nga kolegja ime dhe kryeredaktorja e emisionit me zemër të hapur, Anila Akmataj. Do rikthehemi sepse në këtë çështje ka shumë për të diskutuar. Apo mbahet peng e reja nga ana e bashkëshortit, apo kryen ai marrëdhënie seksuale pa dëshirën e saj, a ka përfunduar martesa e tyre, a ka kuptuar bashorti edhe lidhjen jashtëmartesore me 35 vjeçarin? Të gjitha këto pas pak, më njëherë pas materialit. Historia që do të trajtohet ditën e sotme ka të bëjë me një lidhje intime mes dy të rinjve, të cilët u njohën nëpërmjet rrjeteve sociale, por të dy të rinjt kishin krijuar këtë lidhje dashurie në distancë, edhe pse të dy janë të martuar dhe me fëmijë. 35 vjeçari rrëfen se dashuria për vajzën nisi si një lojë, pastaj ata u dashuruan dhe krijuan një lidhje në distancë. Problemet në familjen e secilit nisën të thelloheshin deri tek bashkëshortët. 35 vjeçari rrëfen se dashura e tij dhunohet dhe abuzohet seksualisht nga bashkëshorti me dhunë dhe pa dëshirë. Ai kërkon që ta shpëtojë nga kjo dhunë duke denoncuar rastin dhe duke u shprehur se ka më shumë se sa disa muaj që ka humbur komunikimin me të. Ndiqni emisionin. Histori delikate për të trajtuar në një studio televizive, për të marrë me rezerva gjithçka që do thuhet në këtë studio deri në një moment që të hym në komunikim edhe me vetë vajzën. Ajo është e martuar, jeton në një fshat, 35 vjeçari pretendon se familjarët e saj e keq trajtojnë, njëkohësisht vllai i prindrit, por edhe bashorti e mban atë të mbyllur dhe të izoluar në banesë, pa një numër telefoni, pa celular dhe pa dalë vajza nga ambientet e banesës. Në qoftë se do të jetë kështu, do të jetë shumë e rëndë për këtë vajzë, por pse duhet ta shpëtoj ky 35 vjeçar, edhe pse ka mbyllur marrëdhënien me të dhe ka shkëputur çdo lloj komunikimi që nga fundi i qershorit të këtij viti. Me mua në studio për ta diskutuar këtë histori shumë delikate, por duhet marrë me rezerva edhe dëshmia e 35 vjeçarit, do lidhemi pas pak, avokati Serian Mazreku. Përshëndetje avokat, mirëserdha. Përshëndetje, mirësugjeta. Në krahun tënd, Eduard Tapa, psikologu ynë prej vitesh, bashkëpunëtor i kësaj studio, përshëndetje, mirë se erdha. Eduard, do ta nis me ty, përpara se të kaloj pak tek 35 vjeçari, do të na shokoj siç më ka shokuar gjithë komunikimin që kam pas me të. Ai na ka vënë në dispozicion fakte dhe prova që i pretendon të gjitha ato çfarë do denoncoj në studion e emisionit me zemër të hapur. Fillimisht, duke qenë se je bashkëpunëtor më gjatë se sa Seriani, paktën Seriani është nga bashkëpunëtorët pothuajse tashmë të rinj të kësaj studioje, do doja të dija, në kaq vite që ti je pjesë e emisionit me zemër të hapur, nuk të kishte rastisur një histori të tillë. Lidhjet jashtëmartesore po, por që të kërkoj një ri ndihmë për një vajzë që mbahet peng në familjen e saj, besoj se nuk të kishte rastisur. Ngjarjet janë sfiduese dhe po marrim në mënyrë kronologjike gjithë vitet që unë kam hasur, duke më hasur ngjarje të jashtëzakonshme. Pak më parë me Serianën po diskutonin para se të futin në studio, që ky emision ka vënë përpara mediave të gjitha, përshem ngjarje të cilët ndoshta tjerë dhe nuk kanë guxuar të arrin deri atje, të futen deri atje, domethënë në skuta dhe më të errta për zbuluar të fsheta, mistere, domethënë gjëra nga më të ndryshme të cilët kur janë vënë përballë opinionin publik dhe njerëzit janë habitur se si është e mundur të ndodhë një gjëre e tillë. Kjo është një ndër ato ngjarjet që normalisht meriton
të jep një vëmendje shumë e rëndësishme, sepse nëse faktohen, pra duke u bazuar mbi faktet dhe argumentet që ka djali që sot ndoshta do i bëjë të ditur edhe për opinionin publik, mendoj që do jenë shumë të rëndësishme dhe si faktologji për të ndjekur instancat kryesore për të arritur, domethënë, në institucione si policia apo të tjera për të shkuar deri tek ishte dashur apo e dashur aty momentale. Për ta shliruar pikërisht nga kjo pengëmarrje që mund t'i bëhet apo dhun apo mbajtje me forcë kundrejt dëshirës së saj. Por ajo që duhet të thonë është që pra krahas kësaj ne kemi parë edhe ngjarje të tjera, të cilët kur kanë vazhduar me një ritëm shumë të lartë, por më pas kemi parë që shpesh herë ato që thuan kanë shumë nevojë të provohen, sepse duhet me qenë shumë të saktë, do të thonë mbi ato që thuan dhe mbi provat që janë për t'u faktuar më pas. Andaj, ne shpresojmë që gjërat të jenë, dhe më thonë, të qarta, sepse sa më qarta të jenë gjërat, aq më mirë do jetë për të zbardhur rasin, dhe pse jo, dhe për të ndihmuar rasin në fjalë, si që është zonja në këtë rast, për të shliruar nga dy kuasht. Me gjitha ato, duhet të regojme transparent, sepse i riu 35-vjeçari ka deklaruar që marrëdhënia ime me këtë vajzë ka mbaruar, por ju lutem shpëtojeni, sepse të paktën, si që më shë referuar mua vajza, ajo mbahet e mbyllur në banes nga ana e bashortit. Madje, ajo është prerë dhe do t'i japim me prova dhe me faktet tek i dashuri, unë nuk e di në qoftë se janë të vërteta apo nuk janë të vërteta, që edhe marrëdhëniet seksuale me bashkëshortin kryen me dhunë, sepse vajza nuk ka asnjë dëshirë. Janë tema delikate për të trajtuar, në këtë studio duhet japim vlera për shoqërinë, sepse antivlera dhe lidhjet jashtëmartesore, edhe pse tashmë gratë dhe vajzat mund të jenë të lira, por të paktën të mbyllin raportin martesor për të filluar një raport tjetër, lidhjet jashtëmartesore nuk është vlerë as për shoqërinë dhe as për familjen që ndodhet në një kolaps. Megjithatë, nuk po përkrajm lidhjen jashtëmartesore. I riu thotë që un kam mbyllur gjithçka me vajzën, vetëm ju lutem shpëtojeni nga ana e dhunuesit, por jo vetëm nga ana e dhunuesit që është bashkëshorti, por edhe nga ana e familjarëve të saj, sepse vajzën e kanë izoluar. Vajza është izoluar dhe nuk mund të bëjë dot jetën e saj. Avokat, raste të tilla besoj se kanë mbritur në gjykat. Kur them që do merren me rezerva gjithçka që 35 vjeçari, edhe pse i fakton ato që thotë dhe na i ka dërguar dhe ne do t'i shfaqim për publikun, raste të tilla në gjykat besoj se janë konkrete apo jo? Ka raste të tilla përsa i përket ndarjeve tradhtisë bashkëshortore, por rast si ky, i cili është unik në vetvete, që pas një lidhje martesore e cila nuk është marrë vesh, pas një tradhtie bashkëshortore mes dy palëve, e cila nuk ka djeni asnjëra palë, por vetëm këta të dy, dhe e kanë ndërprerë pa arritur që ata të ndahen nga bashkëshortet e tyre dhe të krijojnë lidhjen e tyre hapësi. Ky është një rast shumë unik i cili besoj që me telefonatën e atit mund të arrin të kuptoj më shumë se çfarë do ku do të jetë përfundimi i rastit dhe çfarë vetëm të shpëtoj vajzën, të paktën siç është shprehur me mua. Derisa ky ka pasur komunikim gjatë gjithasaj kohë që ai pretendon, ka dhe informacion për të afërt e ti të saj, ka informacion se ku ndodhet, ka pas dhe mënyra tjera për gjetë ku ndodhet dhe si është gjendja saj. Pra ndaj në është drejtuar neve të negociojmë dhe të japim adresën e vajzës. Kjo akt shumë i guximshëm që po bën mediatike, sepse po merë parasysh dëmtimin e familjes vetë, dëmtimin e familjes asaj, se nëse ndodhim në kushe që ajo nuk është dhunuar, apo janë vetëm pretendimet që kanë bërë në një marrëdhënie të rrem mes njëri tjetrit. Pra, sepse nuk mund të besohet, përderisa ka qenë lidhje e fshehtë, mund të ketë dhe gënjeshtra. Po. Prandaj do ta marrim me rezerva, është shprehur e sinqert vajza ndaj djalit apo jo? Se djali e fakton dhe është i trëmbur për jetën e vajzës. Shiko, kjo këmbgulja e këtij 35 vjeçari, a mund të quhet për ndjekje nga ana e vajzës vet, por edhe familjarëve të vajzës? Është një hipoteza që unë mund ta parashtroj. Shiko, problemi është se ky nuk po e përndjek në familje, nuk po merr bashortin, nuk po i shkon në shtëpi. Ky është i shqetësuar vetëm për gjendjen e saj, më sa kuptoj unë. Dhe bën mirë që e denoncon dhe duhet ta kishte denoncuar dhe më përpara në komisariatin ku ndodhet. Mund të merren telefon policisë. Është jashtë kufive të Shqipërisë. Jashtë kufive. Mund të dërgoni një email, kam informacion anonim, ju lutem verifikoni këtë rast sepse mendoj që dhunohet apo është rrëmbyer nga të afër nga bashorti. Mirë, e pyesim vetë 35 vjeçarin, i cili është në një lidhje të drejtë për drejtë jashtë territorit të Shqipërisë. Eri, të përshëndes.
Eri, më dëgjon? Po, të dëgjoj shumë mirë. Faleminderit që u bëre pjesë e emisionit me zemër të hapur. Do të flasim ditën e sotme për historinë tënde dhe lidhjen jashtëmartësore të një vajze me ty. Si e njohur ti dhe vajza? Kur janë fillimet tuaja? Përpara sa kohësh? Ne me vajzën jemi njohur në fillim të prillit. Po. Të këtij viti kemi ndërtuar gati 3 muaj duke folur në telefon tuaj bashkë. Po. Në telefon kemi bërë çdo lloj muhabeti, siç mund të bëjmë. Një çift zate të sapo njohur. Kemi folur në telefon për problemet e saja, për të mijat. Unë kam folur në telefon edhe me mamin e vajzës. Kemi qenë në grup në WhatsApp. Pastaj pak më vonë vajza ka shkuar tek prindrit e saj. Prapë aty kemi folur. Çdo gjë shkonte shumë mirë me vajzën. Më tregonte vajza që unë këtu nuk jam e lumtur. Ky më keq trajton. Unë nga shtëpia këtu kam ikur edhe më përpara, po ai më ka ardhur te shtëpia e prindve më ka marrë përsëri. Eri, tashmë, unë e di që ti do të thuash gjithçka dhe ke shumë për thënë në këto 4 muaj, se mban mend çdo detaj të gjithë atyre ditëve, edhe pse pak muaj, po shumë ditë që ti ke pasur lidhje me këtë vajzë. Je i njohur nëpërmjet rrjeteve sociale, apo jo? Po. A ju të paraqit që në fillim që ishte një vajzë e martuar, apo jo? Po, që në fillim, më ka treguar të vërtetën edhe që në fillim që jam martuar. Në momentet, po. Jam kështu. Po. Po, mi ka treguar që në fillim të gjitha, edhe unë të gjitha që në fillim ja tregova, sepse mua gënjeshtra nuk më pëlqen. Po? Edhe kur filloi po më tregonte që unë çdo gjë e bëj me zor edhe këtë edhe ande, unë i kam thënë vajzës, sikur ne të dy e sikur mos përfundojmë, të lutem ti lera të burrë. Edhe vajza më ka thënë vetë që unë këtë do ta le, në mos sot, në mos nesër. Eri, pse mendon se vajza ka treguar të vërtetën? Ti je 35 vjeçar. Vajza sa vjeç është? Vajza është 22 vjeçe. 22 vjeçe, sa vite ka e martuar? Ajo ka gati 4-5 vite e martuar. 4-5 vite, pra i bie që është martuar në një moshë minorene. Po. Si është njohur ajo dhe bashkëshorti, nëpërmjet ndjenjave të saj, dashurisë, apo ka qenë familja që e ka njohur me bashkëshortin? Ata janë njohur të dy vete, e ka marrë me dashuri, zotëria vajzën e ka rëmbyer, edhe vajza ka ndjekur për një kohë të gjatë me të shtëpisë së saj në Elbasan, nuk ka folur, sepse nga që ai e mori rëmbevi edhe nuk kanë folur për një kohë të gjatë të dy bashkë, bashkë me familjen, kështu. Në momentin që ti e ke njohur në muajin prill, the që përveç vajzës ke njohur edhe nënën e vajzës. Vajza në atë kohë ishte në shpinë e prindërve të saj? Jo, vajza në atë kohë ka qenë tek burri i saj. Po me nënën e saj si u vure në kontakt me nënën e vajzës? Me nënën e vajzës, edhe vajza kishte dëshirë që unë të flis jam me t'jamën e saj, që edhe ata siguronte pak më shumë që unë nuk po luaja me vajzën. Okej, folëm në telefon, shumë mirë, edhe jam me vajzës, mua më ka pritur shumë mirë, edhe pse unë jam pak më i madh në moshë. Edhe këtë gjë e kishim diskutuar gjithë ato herë. Vajza më shtetën gjithë ato herë që unë nuk e kam problem fare, që je pak mi mathë e moshtë. Edhe e jema bënë një plan me që e jema thoshtë që neve burin e kësaj neve nuk e duam. Shpesh herë nga ka sjellë grindje, shamatë në shtëpi, nga ka futur në sherë me të shtëpisë me familjarët e tjere. Që ata nuk e donin burin e kësaja. Qartë, Eri, dëgjo, vajza thua aktualisht është 22 vjeçe. Je i sigurt për këtë fakt që ajo përpara 4-5 vitesh është rrëmbyer nga bashkëshorti që ka aktualisht sot? Para 4-5 vitesh ajo është martuar, më kupton që e ka rrëmbyer, janë rrëmbyer me e kanë dashur një ditë dhe ka ikur vajza. Po shiko, ajo ka qenë 9-18 vjeç apo jo? Po, po, është vërtet. Çfarë diferencë moshe ka me bashkëshortin vajza? Unë bashkëshortin e di me këto që më ka treguar vajza 28 vjeç. 28 vjeç. Pra, ka qenë në moshën 23, 22 vjeçare, 24 vjeçare kur është njohur me vajzën, ka qenë mbi 18. Po, sepse edhe unë për këtë nuk jam, më fal, edhe unë për këtë nuk jam shumë i sigurt sepse bashkëshorti njerëz thoshte që jam 23 vjeç, pastaj vajza më ka thënë që është 28, më kupton, për këtë nuk jam 100% i sigurt. Po mirë, çfarë nuk shkonte sipas vajzës në martesën e tyre? Pse donte të krijonte një lidhje jashtëmartësore me ty? Sepse ky nuk e lejonte pra si gjë që të dilte që nga fshati për shembull, që të shkonte në qytet në Librazhë, që të dilte siç ka dëshirë çdo njeri, më kupton, që të dalte. Vajza adresë të rrjete sociale të saj me fotot e saj nuk kishte, pse ky nuk e lejonte. Në shtëpi vinte i pirë,
si që tërgonde vetë vajza që më ka rahur, edhe ato gjërat në shtrata të kanë shumë, janë 1.000.000% vërteta, sepse ato mi ka tërguar vajza kër ne flisni normalisht në telefon. Që ato janë të vërteta. Bile i ati i këti djali të vajzën e ka zënjere për gryke që e kanë goditur, e jeme këti djali të e për buzinë që nuk e duan si njeri në shtëpi. Po mirë, të gjitha këto shqetësime që vajza ja u thoshte juve, sepse krijoi një marrëdhënie jashtëmartësore me ty, edhe pse nëpërmjet rrjeteve sociale, ju fizikisht ndonjëherë jeni kontaktuar bashkë? Fizikisht, me vajzën, e ke takuar ndonjëherë? Jo, asnjëherë. Po, ju flisni vetëm nëpërmjet rrjeteve sociale, në pranitë të kamerave? Po, në pranë të kamerave, më ka dërguar fotografi, çdo lloj fotoje, siç më ka dërguar i kam. Po me nënën e vajzës, si ke kontaktuar nëpërmjet kamerave? Edhe me nënën e vajzës nëpërmjet kamerave kemi folur jo një herë, po si thon gati. Shiko, nuk e pyete ndonjëherë vajzën e ri, nuk e pyete ndonjëherë vajzën që pse nuk ishte denoncuar dhunën? Po, nuk e kështë denoncuar dhunën, sepse vajza problemin e saj më të madh e ka frikën, më kupton, sepse bashorti, unë t'i kam dërguar edhe mesazhet, ku vajza i ka thënë për të ndarë, kursa i thote që unë ti që këtu nuk mund të largohesh kurrë, pa të dhënë unë firmën e fundit, edhe sikur gjysh të hapet, ti që këtu nuk mund të ikësh, pa dhënë unë firmën e fundit. Me gjitha të nëna e vajzës, duke qënë se ju vetë personalisht keni folur, është në djeni të këtyre problemeve që ka vajza e saj? Është në djeni në të gjitha problemet. Po pse nuk shkon nëna të denoncojnë e emër të vajzës? Nuk e di, nuk e kuptoj se pse nuk shkojnë. I vëllaj është në djeni shumë mirë, të vëllaj ti kam dërguar gjdo bisej, dësit që ti kam dërguar edhe ty, kurse i vëllaj mua më thoshtë e vetë në të fshi bisej datë, a i të vërtetën e di, gjdo të vërtet e di. Po nga se kam frikë, vajzën e kuptoj, po familjarët e dhe vajzës nga se kam frikë? Nuk e di nga se kam frikë, nuk e di, unë prerë të parë po të gjoj, unë nuk dua, asë i gjë nuk dua, sepse unë vetën time po e hetë në zjarë. Për këtë vajzë, më këtë vetë se nëse thjeshtë duha të andimoj. Iri, pse po e hedhë vetën tënde në zjarë? Qëfar rizikon ti? Ti më ke thënë mua personalisht që unë kam byllur çdo gjë me vajzën. Nuk e di në çrrethana do ma tregosh ti, por ama dua që kjo vajzë të shpëtohet. Edhe në mesazhet që i ke dërguar vajzës, këtë gjë i ke kërkuar. Edhe në qoftë se nuk përfundojmë bashkë, të lutem, të paktën mos qëndro më me atë burr. Është një këshill që po ti jetë kështu siç thot vajza, vllai dhe nëna e vajzës, atëherë me shumë të drejtë ti i ke thënë që të largohet nga ky burr. Po ti pse po e djeg veten tënde? Për çfarë po e djeg? Po sepse po e djeg, sepse këto punë nuk mbarojnë asnjëherë këtu, më kupton? Sepse edhe për të shoqen e vajzës gjëja e lehtë nuk është. Që ti iki nusja nga shtëpia edhe bashkë me fëmijën që kanë të dy. Kjo e lehtë nuk është. Sa fëmijë kanë? Vetëm një djalë kanë, ai duhet të jetë gati një vjeç e gjysmë, më shumë jo. E qartë, nga kjo martesë pra 4-5 vjeçare dhe nga kjo bashkëtesë mund themi, sepse vajza ka qënë në qofë se sot është 22, ka qënë diçka 9-18, diku midis 16-17 vjeqe, kur është rëmbyer nga një djalë 23 vjeçarë në atë kohë. Mirë, Eri, atërë, le të qëndrojmë pak të kë dashuria juaj, qëfar plane është kishit bërë ju të dy me njëri tjetërin? Ne këshim bërë plan e kështu, sepse unë jam në Gjermani, që unë këtu kam ardhur me azil në Gjermani, kam ardhur unë problemet e mija në Shqipëri, kja është e gjithjetër, edhe këshim bërë plan e unë do vija në Shqipëri, edhe më thot vajza ma dhe sa të vishë në Shqipëri ti, edhe unë me këta këtu ndahem, më kupton, më thosht e vajza gjithmonë që vetëm dy aftë kohë do mija për shmua, që unë ta mërzit këte, mos e lejoj që mos bëja asë një gjithë e kune, pavarësisht se ai gjëra do t'i bëj me zorë edhe se kur unë të mos dua, më tregon të vajza. Kur të vish këtu, thoshte që ti mos kesh probleme me burrin tim, unë dua që të ndahem para kohë, që ai mos të njohi ty. Qartë, Eri, kemi treguar vetëm një pjesë të vogël të historisë tuaj, është momentit të ndjek një hapësirë të parë publicitare, do rikthehemi së bashku me të tjera detaje të kësaj historie të pazakont, të këti denoncimit të pazakont, por histori që me sa duket ne i shohim në të përditshme tona, në rrethet tona shoqërore, familjare, por edhe në diskutime, me gjitha të një 35 vjeçar që thot kam mbyllur gjithë shka me vajzën 22 vjeçare, dua që kjo e fundit të shpëtoj nga ana e duarve të dhunuesve, sepse përveç
bashorti, me sa duket edhe Vjera dhe Vjeri ushtrojnë dhunë mbi 22 vjeçarin. Ndjekim publicitetin e parë dhe rikthehemi më njëherë në studio. Mbas hapësirës së parë publicitare, jemi në pjesën e dytë të këtij emisioni. Besoj se regjia Eri vazhdon të qëndrojë në lidhje të drejtë për drejtë. Ai jeton prej 2 vitesh në azil jashtë kufijve dhe territorit shqiptar. Ne ishim duke diskutuar me avokatin edhe me psikologun disa paqartësi në gjithë këtë histori. Eri, më dëgjon? Po, të dëgjoj. Atëherë, Eri, është një pyetje që na vjen konkrete drejt për së drejti nga avokati edhe nga psikologu dhe janë burra dhe mund të të kuptojnë më shumë botë kuptimin tënd ditën e sotme. Atëherë, ti je i martuar? Po. Ti je i martuar? Ke fëmijë? Po, kam 2 fëmijë. Ke 2 fëmijë. Bashortja dhe fëmijët ku janë? Në Shqipëri? Në Shqipëri. Jo, këtu. Në Gjermani. Në Gjermani. Po, mund të më lejo të të pyes diçka, po është e drejta jote të më përgjigjesh apo jo, sepse më ke shokuar tani në këto momente, të dy të martuar dhe kishit vendosur të dy në lidhje jashtëmartësore të bashkohet shit së bashku. Ti do lije bashkëshorten dhe fëmijët për të lidhur dhe për të martuar me këtë zonjë dhe me djalin e saj? Unë kam patur problemet e mia me bashkëshorten, më kupton? Edhe në këtë moment që kisha probleme me bashkëshorten, në këtë moment njëjem edhe me këtë vajzën. A jeti tashmë që po flasim drejt për së drejti së bashku me bashkëshorten dhe me fëmijët në një banesë? I keni rregulluar marrëdhëniet tuaja? Nuk mund të them që janë të rregulluara, siç kanë qenë më përpara, po ashtu. Jetoni bashkë? Rregulluar nuk mund të them. Jetoni bashkë? Po. Jetoni bashkë. Mirë. Eri, thash, është një histori e pazakon, sa shumë kemi folur bashkë, të dy gjithë të kohë dhe me orë të tëra kemi shkruar shumë, por me gjitha të ti më befason në çdo pyetje që unë të bëj. Eri, nuk duam të paragjykojmë, do shta ti ke pasur probleme në martesën tënde dhe vajza në martesën e saj, por gjithsesi ti thua që sot unë dua ta shpëtoj atë vajzë. Nga bisedimet që ke bërë me nënën dhe me vllajën që ishin në dieni të problemeve që kishte vajza, ata pse nuk e divorconin vajzën e tyre, pse nuk e merrnin në shtëpi? Pse nuk e largonin nga duart e një dhunuesi? Po, sepse ata po prisnin që, siç tregonte vajza vetë, që po prisnin që problemi që të vi nga i shoqi, më kupton? Pra, do me thëmë, fajn t'ja linin bashortit, kryon t'a i probleme me vajzën e tyre, por shiko, ti thej që Vjeri e ka kapu nga fyti, Vjera e përbuste, bashorti e dhunonte, vajza kishte plot arsye për të shkuar dhe për t'a denoncuar. Po, unë të kam të reguar frika me madhe e vajzër, sepse a i bën presione, më kupton. Vajza, unë përbalem edhe me vajzën. Unë në gjdoj gjë që të kam të reguar, në telefon ka shumë të tjera. Unë juve, në qëse dëshironi, unë telefon një odërgoj në Tiran të redaksia tuaj, edhe shikojnë të gjitha biserat që nga filimi, më kupton. Asaj veti ka të një shtoji që në qëse largohesht i që këtu, ty njëri tjetër nuk të gëzdon si femër një, e ti në qëse largohesht, unë të vras ty edhe djalin, bashkë me djalin. Shiko, kur kemi folur bashkë, Eri, kur kemi folur bashkë, më ke treguar që vajza ishte e pakënaqur edhe në ndjenjat e saj ndaj bashortit, sepse ai kishte edhe lidhje të tjera jashtëmartësore. Vajza të shprehur si në lidhje me këtë gjë. Jo, për bashorti vajzës? Po, bashorti vajzës. Jo, bashorti vajzës, për këtë gjë nuk e kam thënë që ka patur lidhje të tjera jashtëmartësore. Se jo. Gjithsesi, unë i kam mesazhet me ty dhe mund ta nxjerr shumë mirë që vajza kishte treguar pakënaqësi edhe për lidhjet e tij jashtë banesës. Lidhjet të tjera jashtëmartësore që i kishte shoqe të paktën në prezencën e vajzës dhe gjithë detajet e tjera. Gjithsesi, nëse ky person nuk kishte lidhje të tjera jashtëmartësore, por e dhunonte vajzën, vajza duhet të shkonte dhe të denonconte, si për Vjerin ashtu edhe për bashortin. Në lidhje të atyre muajve dhe javëve dhe ditëve që ju keni folur bashkë. Vajza, ka shprehur diçka në lidhje me shuma monetare, me diçka ndihmë ekonomike që kërkonte nga ty, i ke dërguar para vajzës? Jo,
Mua vajza asnjë nuk më ka kërkuar para. Unë edhe dy herë që i kam dërguar, ja kam dërguar bile, i kam dërguar me zorë që ajo t'i merrte, nuk më ka kërkuar asnjëherë. Edhe i kam thënë bile që ti këto merri, bli diçka për vete edhe diçka për çunin. Unë nuk e kuptoj, nuk arrit, nuk e di a më kuptoni dot ju. Unë edhe në sentime që kam marr, ka qenë e njëjta histori si me punën e kësaj vajze, më kupton? Kam folur, jam njohur, më ka treguar që unë vuaj bëj këtu, edhe kam marrë pronuse edhe sot. Pavarësisht se jeta ka probleme të tjera, nuk mund të shkojë çdo gjë që të shkojë vaj si ditën e parë dhe më vonë. Unë edhe nusën time këtu e kam marrë. Unë nuk arrit dot që ta pranoj. Unë vetes time ja hap gropën me duart e mia, edhe një femër që ta mbaj me zorr në shtëpi, unë këtë gjë nuk e bëj dot kurrë. Po, ti je aktualisht me bashortën tënde apo jo? Iri, ti aktualisht je i martuar me bashortën tënde pavarësisht se ke probleme. Po. Po ju po qëndroni për te problemeve, po qëndroni bashkë. Po, po qëndroni bashkë sepse unë disa gjëra dua ti vërtetoj në Shqipëri, më kupton që këtu nuk kam se çfarë të bëj asnjë gjë. Edhe me bashkë. Ai ka kuptuar bashkëshortja jote lidhjen jashtëmartësore me këtë vajzë? Bashkëshortja ka kuptuar sepse kur i vëllai i vajzës e mori vesh për lidhjen tonë që kishme të dy, që nuk po e përkrahte, edhe i ka treguar vajzës që ti nëse e le burrën që ke, edhe shkon me një tjetër, ne ty do të lëm për jashta, edhe ti brenda në shtëpi këtu nuk ke vend. Edhe i shoqi, nga që nuk kishte se ku të shkonte, se tek shtëpia saj nuk e pranonin. Këtë ishte detyra që të rrinte aty ku është, edhe nga zori duhet që të ndashe që nga unë. Edhe nga zori mua më shtetën gjitha të herë, unë haram nuk i ha, që duhet të ndajemi. Por unë vazhdoja për sëri, sepse nga që më vinte keq, edhe tek mesazhe është i shkruar, kur e shkruan vetë ajo që unë, në qofë se nuk kam shpëtim që këtu, unë nuk kam të shfarbe këshu pas ka qenë për mua që duhet të rrje të vuaj këtu. Pra, edhe nga zori i shkruan nuk se stime vajza, edhe i tregon për lidhjen tonë për ne të dy. Pra, po, vajza i ka shkruar bashortes tënde dhe i ka treguar për lidhjen. Po, si reagoi bashortja jote? Ajo reagoi shumë keq, po nuk marron asnjë gjë këtu, pastaj më vesh i shoqi për lidhjen tonë që kishim ne të dy. A e ka marrë vesh edhe i shoqi, po. Po e ka marrë, i shoqi me gënjeshtrat e tija, që unë aty nuk ja fal sa të kem gjallë. I shkruan bashortes time, i thotë që unë këtë dua ta le. Po? Për nusen që kam tashi, por unë dua vetëm prova që kjo ka folur me burrin tënd, dua prova që i ka dërguar fotografi, dua prova që i ka dërguar mesazhe, më kupton? U tregova budalla edhe unë, edhe bashortja ime, edhe ja dërguam provat këtij të shkretit, ja dërgovi nusja në Facebook. Edhe tani ai e mban me dhunë këtë, e mban, un jam 1000000% i sigurt që ai e mban me zor aty, sepse ai nuk ka ku të shkojë. Të shtëpisë vajzës këy u bën presione që unë ja u sjell vajzat e shtëpia, ata aty nuk e duan, edhe nga zori vajza rri aty ku është aty. Shiko, Eri, ke fol kaq shumë gjëra për një herë sa unë s'di edhe çfarë pyetje të bëj, se më ke shokuar. Të pyetja në lidhje me bashortën dhe nga bashortja më doli tek bashorti i vajzës. Pra, edhe bashortja jote, po mirë, kush ishte interesi vajzës që t'i dërgonte mesazhet tuaja bashkëshortes tënde fillimisht? Po sepse ishte interesi, sepse vajza nuk po jepte dot zgjidhje as me familjarët e saj që ta përkrahnin. Po çfarë kërkonte nga bashortja jote, se nuk e kuptoj. Viktim në këtë histori, viktim në këtë histori është bashortja jote dhe bashorti i vajzës. Sepse ju keni krijuar të dy të martuar një lidhje jashtëmartësore dhe kjo nuk ka vlerë morale as për familjen, as për shoqërinë. Ju duhet kishit shkëputur marrëdhëniet me bashortët përkatës edhe të kishit filluar jetën tuaj. Por në qoftë se më thua që kjo vajzë mbahet nga ana e bashkëshortit, se familja e saj nuk e pranon, edhe ju i keni dërguar provat bashortit që keni pasur një lidhje së bashku, tani edhe kjo është e pazakont, është trunditse. E kupton çfarë i ke bërë ti dhe bashortja jote asaj vajze? I keni shkatruar jetën. Unë nuk e kuptoj, vajza, çfarë interesi kishte ke bashortja jote, se po i shkatronte një familje vajza, po shkatronte të sajën, po shkatronte edhe të zonjës tjetër. Pas një lloj respekti ndaj bashortes tënde. Ti mund të kishe probleme, fajtori e ti, por 22 vjeçaria çpun kishte me bashorten tënde? Për t'i shkruar asaj. Ishte kroj sepse donte që kjo ta ndihmonte që ajo që të ndahesh nga unë, më kupton?
Sepse nuk ishe i zoti i ri të dashur ti nga bashortja. Vajza, unë nuk e pranoja dot. Eri, po ta bëj pyetjen drejt për drejt, nuk ishe i zoti ti të ndashe nga bashortja se kisha probleme, thua, apo jo? Nuk mund ta ulje bashortën dhe ti thoje që dëgjoj, ne kemi probleme dhe tashmë un kam krijuar një lidhje me një zonjë, pa i treguar se kush është. Po detyron 22 vjeçarin të shkruaj gruas tënde. Mos e ke gënjur për diçka, Eri? 22 vjeçare. Nuk e treguar transparent ndaj saj. Jo, pra si gjë nuk e kam gënjur. Shiko, ti humbe kontaktet me një herë, sapo edhe bashorti e kuptoj se qëfar përndodhte me bashorten. Ti pretendon se vajza mbahet peng sot nga ana e këtit fundit. Familjarët e saj nuk e pranojnë, edhe bashorti e mban peng. Po unë kam vetëm mesaje që më ka shkruar vajza, më kuptoj se unë nuk se jam atje edhe ta shikoj se qëfar bënaj me vajzën. Atëherë, ti vazhdon, shiko, unë nuk dua që ti të akuzohesh për përndjekjen e kësaj vajze. Këtë dua unë. Në qoftë se ti ke një lloj fiksimi ndaj 22 vjeçares, i bie, ti po vazhdon jetën me gruan edhe me fëmijët e tu, ndërkohë që vajza ka ndërprerë çdo lloj komunikimi dhe ti thua që ndërprerja e komunikimit është nga ana e bashortit, me shumë të drejtë. Sepse ndoshta i ka dhënë një shans martesës së tyre, por ti thua që familjarët e saj e dinë. Flas për familjen e saj të origjinës, nëna, babai, vllai, çfarë ka ajo në familje. Dhe lejon që vajza të rrinë ato kushte. I din të gjitha gjërat. Edhe vajza i ka shkruar vetë të gjitha ato mesazh, nuk i shkrova unë, më kupton? Mesazhet kur ne flasim, sepse nuk e mundësi eri të na shikosh live, ne kemi nxjerr të gjitha mesazhet, pavarësisht se regjia po mi kaloni shumë shpejt, do doja të përqendrohesha tek disa nga mesazhet. Është në fakt e vërtetë ajo që pretendon eri 35 vjeçari. Dhe vajza në fakt ka deklaruar në të gjitha këto mesazhet që në fakt keq trajtohet, që ka nisur një lidhje, që do lidhet me Erin, që bashorti thot nuk të jap divorcin dhe shumë gjëra të tjera. Po vërtetohen në të gjitha mesazhet. Po. Ja, të lexoj vetëm një pasazh, të lutem. Okej, thash unë filloi procesin e divorcit. Që nesër, por mos më hum ditë kotë, sepse për mua nuk ka kthim më, e kam vendosur, nuk të dua dhe pik. O shpirt vërtet? Për Zotin shpirt i thot. Tani, kjo është komunikimi që vajza ka bërë me ty, apo jo? Dhe ti ka dërguar ty. Po. Jo, nuk hap gjyq, thot. Okej, thash, më çon në qytetin e prindërve, thash se do hap vetë procesin e divorcit. Ik tha, djalin s'ta jap, laj gojën i thash, kur të përmendësh djalin tim. Po. O shpirt, mos i thoje, i thua ti, më ço dhe do iki vet. Janë disa nga truket që ju keni përdorur të dy. Shiko, të gjitha këto që thua, Eri, ne po i besojmë sepse është, nuk e di sa manipuluese ka qenë nga ana e vajzës, se ke menduar ndonjëherë që kjo vajzë edhe mund të jetë tallur me ty? Po unë s'e kam menduar asnjëherë këtë që mund të jetë tallur ajo, edhe prapë nuk e besoj. Nuk. Mendon se mund të vijë një akuzë nga familjarët e saj, nga ajo vetë, nga bashorti, që ti po e përndjek këtë vajzë? Po, edhe ajo ka të ngjarë, edhe mund të bëhet. Edhe ajo mund të bëhet, se po rrezikon shumë nga jeta jote. Po shiko, Eri, kur të na ndjeki drejt për së drejti bashortja, çfarë mendon si do reagoj ndaj kësaj historie ajo? Se ti po e bën edhe publike për të shpërtuar një vajzë, po. A do ta mirë kuptoj ajo daljen tënde në këtë emision? Dëgjoj, unë dua thjesht, unë për mesazhet që janë të shkruar aty, juve pash të lutem pyetë një vajzën që janë të vërteta apo nuk janë të vërteta mesazhet që ka shkruar. Pastaj vajza në qoftë se ka dëshirë që të jetojë atje, unë nuk kam më punë me vajzën, më kupton. Mua thjesht mesazhet e vajzës mua po më han shpirtin nga dita. Mirë, unë për këtë gjë nuk jam i qetë. Qartë. Ti kërkon të shpëtosh këtë vajzë pavarësisht se lidhja juaj ka mbaruar. Ka mbaruar apo jo? Po. Okej. Atëherë, fillimisht me avokatin se çikoi që po reagon serian, por më duhet të bëj një analizë paraprake me Edin. Ti po kërkon ta shpëtosh apo të vi ajo te ty? Se ti sapo the në fund që nëse ajo do të ndahet, vihet te unë.
Unë thjesht, unë dua ta shpëtoj sepse unë nuk i di mendjat e vajzës se çfarë ndin ajo. Ojeri, ti thon mund të ketë bredhe loje, më kupton? Ojeri, pas gjithë kësaj kohë që je shkputur me te, ti në vend që të kishe punuar për shpëtuar familjen tënde, fëmijët e tu, ti kërkon të shpëtosh një vajzë që nuk e di asë ku ndodhet, mund të jetë me adresë fallco. Për te gjithë asaj, ajo zonja që ti gjen në shtëpi ka arritur të të falë dhe biseda që ti ke bën me te, dhe ti prap nuk hargjon kohë me familjen tënde, me fëmijët e tu, por shkon dhe po tenton, përderisa thua që ajo po la mund ta marr, po tenton të shkosh edhe për përndjekje, po abuzon me imazhin e familjes së kësaj dhe bashkëshortit të saj, po abuzon me imazhin e familjes tënde, po abuzon me imazhin e fëmijëve tu. E mendon se sa rëm do jetë kjo që po bën sot ky lloj denoncimi. Shikoj, nëse denoncimi ja vlen avokate dhe kemi 22 vjeçar që mbahet peng. Patjetër, nëse denoncimin ti e bën për shpëtuar, ti je shumë në rregull. Pra, sepse nga ky emision sot bësojnë më shumë emision 24 sesa policin për të bërë një denoncim dhe për bërë gjetjen e. Atëre, ja, Serian, më fal. Eri ke menduar ndonjëherë që denoncimin për te i emisionit me zemër të hapur ta bësh edhe në policinë e shtetit për këtë vajzë? Unë që këtu në policinë e shtetit unë nuk kam se çfarë të bëj asnjë gjë, këtu kam kërkuar në internet, po nuk kam gjetur ndonjë numër WhatsApp-i që mund të flisë në telefon. Jo, ka mundësi që edhe aty ku je mund të bësh një denoncim, Serian, është e vërtet apo jo? Po, mund të bëjt denoncimin në përmjet e-mailit, në përmjet telefonatave, mund të bëjt një miku ti që është në Shqipëri, mund të bëjt kush do denoncimin. Eri të fola pak ashpër dhe nuk duhet ndërhyjë në jetën tënde private, në mënyrën se si ti ndërton jetën tënde. Por, si shta dhe visi, kjo është një emision që më të vërtet vinë raste që kanë antivlera, por ne mundohemi të japim vlera për opinionin publik. Nxjerrim atë vlerë ku jetët e tjerëve mos shkatrohen dhe mos dëmtohen nga raste fatalitete se kjo të njihesh me një nga Facebooku, të vazhdosh akoma në 2024 nga Facebooku dhe të prishësh atë familje të mrekullueshme që ke tëndën dhe të asaj, kjo është antivlerë dhe ne duhet t'i mshojmë fort që të rinë, të reja, të kenë kujdes, gratë e martuara, burrat e martuar, të cilat ndihen konfuz me jetën e tyre, me situatën në rëndë ekonomike, psikologike. Pra, pse nuk mbyllim ne një raport për të filluar një raport tjetër? Të gjenë një rrugë më të ndryshme, ku? Dakor, keni vendosur, këra në pëlqim, dashuri, të gjenë një rrugën ligjore për të përfunduar në një dashuri reale. Që do të thotë? Ti vetë duhet ta kuptosh, në momentin që ti je martuar, vetë martesa, bashkëtesa është ligjore, juridike, morale, njerëzore, ka, pra ti po hynë në një situatë juridike, po cënon një martesë ligjore, tëndën dhe të asaj. Kështu që duhet i kuptosh sa gjëra që ti të kthehesh dhe të mendosh që është më e mirë, është më e rëndësishme familja jote dhe fëmijët e tu. Shiko, tradhia bashkëshortore siç ka ndodhur në rastin konkret, jo fizik, por nëpërmjet internetit, midis dy të rinjve, këtij 35 vjeçari dhe kësaj 22 vjeçare. Marrim bashkëshortët më të pafajshëm, më është bashkëshorti 22 vjeçares, edhe bashkëshortja e Erit me shumë respekt për të dy, vetëm nëse bashkëshorti nuk janë të vërtetë ato që ka thënë 22 vjeçaria, si atëherë dhe tani që po mbahet peng. Doja të dija diçka në lidhje me tradhtim bashkëshortore. Në kodin tonë familjes është përfshirë si një kriter kryesor që tradhtia bashkëshortore është e patolerueshme dhe e dënueshme, çfarë do të thotë që e shkatron familjen më një herë. Apo jo? Është edhe e dënueshme? Është e dënueshme, por përsa i përket këtij rasti, sipas kodit të familjes 1932, kjo i jep mundësinë në momentin që ka tradhti bashkëshortore, i jep paleve tjera që t'japin zgjidhje të menjëhershme, sepse kanë prekur, është një ndër kushtet që të gjykata t'jep zgjidhjen e martesës kur ka dhunë, grindje, konflikte dhe pika kryesore është tradhtia bashkëshortore. Nga ky moment është kryer ky element i kësaj dhe automatikisht të dyja palet mund të marrin zgjidhjen e martesës dhe të vazhdojnë jetën e tyre. Pastaj nëse vazhdojnë përndjekje duke parë rrethënat, sherrë, konflikte, atëherë mund të shkohet dhe në akuza penale, të cilat varësisht se si do jenë rrethana. Eri, më dëgjon? Po, ti the që nuk i ke rregulluar marrëdhëniet me bashkëshorten. Si mendon se do shkojë martesa jote?
Si e mendon martesën tënde? I keni dhënë dhe një mundësi njëri tjetrit? Çfarë ka thënë bashortja jote pasi mësoi tradhtin tënde? Po tamam bashortja ime i ka pranuar gjërat, ajo mua më ka falur për çdo gjë, po problemi është vetëm tek unë sepse unë nuk jam i qetë për punën e vajzës, më kupton? Nëse vajza do jetë një ditë e lirë dhe nuk e dim se si i kanë ndjenjat e saj, ti do t'ia jepje një mundësi vetes dhe vajzës për të krijuar një marrëdhënie me vajzën? Nuk e di, për momentin jo. Për momentin jo. Gjithsesi, denoncimi yt kryesor në studion e emisionit me zemër të hapur është që të denoncosh që ajo vajzë mbahet pa dëshirën e saj mbyllur në shtëpinë e bashortit. Ushtrohet dhunbi të, aq më tepër që u mësua edhe lidhja nëpërmjet internetit me ty, edhe pse një lidhje jo fizike. Mirë, do rikthehem pas pak eri sepse është momenti i një hapësire të dytë publicitare, me gjithë sy e vesht për të kthyer në pjesën e tretë dhe për të dëgjuar komentin e psikologut ton Eduard Tafa. Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi në pjesën e tretë dhe të fundit, përpara se të kaloj fjalën edhe tek psikologu ynë klinik Eduard Tafa, po flasim pikërisht për një lidhje të një 35 vjeçari, edhe pse kishte filluar problemet me bashorten e tij, babait dy fëmijëve dhe prej 2 vitesh jeton në Gjermani, nisi një lidhje nëpërmjet internetit me një vajzë 22 vjeçare në Shqipëri, e cila dhunohej nga ana e vjerrit të vjerrës bashortit të saj, megjithatë nuk përkrahej nga ana e familjarëve, vëllait apo nënës, të paktën sipas deklaratës së 35 vjeçarit janë ndërprer komunikimet pasi bashortët si të djalit, si të vajzës mësuan tradhtim bashortore nëpërmjet internetit, të kësaj lidhje që mund të themi sentimentale nëpërmjet rrjeteve sociale dhe më pas bashorti i vajzës ka marrë në duart e tij çdo provë të mundshme dhe që nga ai moment ka ndërprer çdo lloj komunikimi dhe nuk dim se si është jeta e kësaj vajze, a vazhdon të jetë përsëri me bashortin e saj, por njëkohësisht a mbahet ajo e izoluar, të paktën shpëtojeni 22 vjeçaren, thotë Eri, që është një lidhje të drejtë për drejtë nga Gjermania. Po flasim pikërisht për dhunë emocionale, fizike, seksuale, për gjitha këto. Eri, më dëgjon? Po të dëgjoj. Atëherë, do t'ja jap pak fjalën psikologut ton Eduard Tafa, ka dha i pyetje të duhura dhe një analizë të duhur në lidhje me çështjen tuaj. Edhe të dashur, por edhe bashkëshorte. Çfarë ndodh në të dyja rastet, si nga këndvështrimi i vajzës, por dhe i erit? Tani, unë mendoj, pra është një opinion personal, e dëgjova me vëmendje nga fillimi deri tani, dhe unë do ta nis pak nga vetë shtëpia e të ftuarit, që a është ai, domethënë, i vetëdijshëm ose me konsciencë plotë që ai ka krijuar një formë abuzimi ose një dhunë emocionale brenda familjes së tij kundrejt bashkëshortes së tij e para. Domethënë, po ja drejtoj si pyetje dhe pastaj mund të jap një opinion timin mbi atë që kam dëgjuar. Pra pyetja është, ai e ndjen që ka krijuar një dhunë emocionale, një dhunë psikologjike brenda familjes së ndaj bashkëshortes së tij, duke u treguar i padrejtë dhe nuk ja ka pohuar në asnjë moment që un kam krijuar një linj komunikimi me dikë tjetër nga Shqipëria dhe kam krijuar disa ndjesi apo një varësi emocionale ndaj saj? Eri, e dëgjon psikologun, të ka bërë pyetje? Po, e dëgjoj shumë mirë. Po, ke një përgjigje? A je treguar ti sinqert me bashortin tënde se i ke krijuar dhunë emocionale, thotë psikologu? Nuk i ke treguar që ke probleme me të? Nuk kam treguar. Po, i sinqert nuk kam treguar, edhe atë e pranoj edhe vetën, që gabim kam bërë, po më kanë shtyr vetëm si është fjalët e vajzës, që jam ndjerë keq, vetëm nga kjo gjë. Shiko, Eri, nuk po them për përfundimin e gjithë historisë tuaj. Po themi për fillimet tuaja, kur ti shpresoje të kishe një lidhje me vajzën, kishit krijuar një raport virtual, por do kishit dhe një raport fizik. Ajo do linte bashortin, por ti ndërkohë kishe gruan në shtëpi. Dhe kjo nuk është normale, thot psikologu, dhe ke krijuar dhunë emocionale te bashortja jote. Po flasim për fillimin e historisë, jo po për fundimin e historisë. Po, më fal. Atëherë, e pranon që ke ushtruar një dhunë emocionale te bashortja duke nisur një raport tjetër? E pranoj.
Po, e di. Pra, i sinqertë deri në fund. Po patjetër. Tani faktet në mënyrën se si është ndërtuar gjithë biseda sot, mendoj që ishte një argument të cilin ai absolutisht duhet ta pranoj, sepse ka krijuar jo vetëm një dhunë psikologjike, po ka patur një dhunë emocionale të vazhdueshme edhe një neglizhim emocional brenda familjes së tij. Pastaj do merrem me pjesën tjetër më pas. E dyta që normalisht, okay, ne vim nga familje tradicionale, pavarësisht vendeve ku jetojmë, por ruajmë një pjesë edhe në mënyrën se si është ndërtuar psikika jonë në bazë të normave. Se, edhe në shoqëritë moderne, tradhia bashkëtorë patjetër, jo për tradhinë, po them në mënyrën se si preferojmë të zgjidhim. Po pranohet. Vis, nuk ka lidhje me konceptin tradhi. Po them në mënyrën se si jemi ndërtuar, pak ne kemi një mënyrë më të drejtë për drejtë ndaj personave të afërt, më të qoftë familjarëve apo personave gruas apo burrit, të gjejmë një mënyrë komunikimi për të zgjidhur gjërat në mënyrë të drejtë për drejtë. Okej? Okay? Dhe unë nuk mendoj që në vendin ku janë këto, ai ka legalizuar për shemb polidashurinë apo poligaminë, që ai të krijonte këtë lloj manipulimi të dy fish, që të kishte edhe gruan si grua dhe të kërkonte edhe një grua tjetër nga Shqipëria apo nga një vend tjetër. Sepse unë mendoj që për të arritur dhe për të vendosur, po them, anën morale, por dhe legale brenda familjes vet në mënyrë shumë të sinqertë dhe për të respektuar dhe vlerësuar shejtërinë asaj femre që ka në shtëpi, që është gruaja e tij, që i ka dhuruar dy fëmijë dhe është kujdesur gruaja për dy fëmijë të rritën në atë klim brenda familjes së tij, e kishte të paktën detyrim moral, absolutisht detyrim shumë të shejtë që të paktën ta sqaronte. Dhe ti thoshe që ne po pësojmë një krizë në martesën tonë, shikoj gjërat e tyre personale dhe mund të distanconte sa do pak. Ka krijuar një formë manipulimi për arsye sepse brenda familjes ka dhënë shumë pak kohë, shumë pak ndihmë, shumë pak angazhim, shumë pak mbështetje për familjarët dhe të gjithë kohën e ka kaluar në pjesën tjetër në rrjetet sociale, në lidhjet që ka patur në Shqipëri. Pra, kjo është pjesa që i përket zotërisë në shtëpinë e tij, që mendoj që ka krijuar një problematikë dhe një konflikt tepër të madh ndaj një personi që sot i ka mundësuar që ai të ketë një familje dhe të ketë dy fëmijë dhe urojmë që të kenë shëndet dhe jetë në vazhdimsi. Për të kaluar tek pjesa tjetër. Normalisht nga ato që ne dëgjojmë mund të krijojmë edhe një opinion mbi mënyrën se si është krijuar dhe lidhja nga interneti. Ne shikojmë gjithë ato mesazhe, shikojmë që na vinë ja, këtu duhet ta ndaloj ke ky mesazhi për të pasqaruar veterit. Domethënë ta lexojmë. Po patjetër mund ta lexojmë. Eri, më dëgjon? Po. Do lexoj një nga mesazhet. Por që nuk e kam që nga kreu, e kam që e përdhunon, duro, zhduku se jam në punë. Ore ti zhduku që u bëfsh të sopash, komunikimi kujt është kjo? Ja ke nxirë jetën asaj vajze ke 5 vite. Ka që them, shi çdo gjë që ke. Me kë po komunikon këtu? Aty është i shëqi vajzës, është genci. Të lutem, pa përmendur emra, Eri. Pa përmendur emra, të lutem. Atëherë, është midis teje dhe bashkëshortit të saj? Apo është midis asaj edhe bashkëshortit? Jo, është midis meje dhe bashkëshortit. Tani, ti thua që e përdhunon. Pra, që kryen marrëdhënie seksuale pa dëshirën e vajzës. Se kjo quhet përdhunim. Po. Po pse i thua duro, zhduku se jam punë? Po, vërtet kam qenë duke punuar edhe më ka shkruar, më kupton. Pastaj mesazhe ku i kam shkruar unë që ti në e ke qajtë tonë e përdhunon, a i në ato mesazhe nuk ka këtyra asë nëjë përgjigje. Edhe kur nuk ka thyrë asë nëjë përgjigje, ato mua më janë dukur 100% e vërteta. Visi. Mirë, ja, ta marri fjallën në psikologu, po. Atëhere, sepse edhe mënyra si është shkruar, si e ka kuptuar dhe se si ka interferuar të ka i, do të shpegoj dhe mante një termi që edhe mund tjetë ndikues në këtë moment. Por, në fillim të bisedës, pra, tha që ne kishmi komunikim shumë të mirë, i bazuar mi deklarata dashurie gjithë kohës. Edhe pse dashuria në këtë rast nuk ka një kushtëtur, mbi cilën të vend firma së cili prej tyre dhe ta respektojnë atë gjë. Është bërë në komunikim të rrjeteve sociale në internet. Madje ne shikojmë që ai komunikim aty nuk ka asnjë foto të personit tjetër, sepse nuk e shoh të mbuluar, pra nuk ka një foto. Aty shohim vetëm një ngjyrë apo një stem të zezë. Pra nuk kemi një foto që ne të identifikojmë apo të ketë një identitet të personit fizik. Gjithsesi, në fillim kishin hapur një grup në rrjetet sociale ku komunikonte djali, vajza dhe mamaja vajzës. Po. Dhe më vonë, futet në skenë një problematikë shumë e madhe që paska vajze brenda familje. Pyetja ime do ishte kjo. Pra, fillimisht ishte një grup të tre.
vajza edhe mamaja e saj që janë dy persona më të afërt me njëri tjetrin. Pra, si është e mundur që mamaja është vënë në dieni të kësaj dhune, edhe mamaja ishte një ndër persona që po ndihmonte të dy këtë çift të rinj, po, bashkohen. Që të bashkoheshin bashkë, dhe si është e mundur që mamaja nuk e ka denoncuar? Pra, pyetja e parë dhe e dyta, se si është e mundur që një person i cili është ekstremisht në një dhunë, domethënë për momente të zgjatur gjatë gjithë kohës, në dhunë psikologjike, fizike, abuzimi seksual, para çdo gjë që u përmend këtu, që normalisht i ka shprehur zotëria dhe detyrimisht duhet kalojë nëpërmjet filtrave të sigurisë për të parë se sa të vërteta janë. Por si është e mundur që një vajzë gjen gjithmonë kohën për të biseduar me zotërinë dhe vajza nuk gjen mundësinë për të kontaktuar një person apo për autoritetet përkatëse të policisë për të shpëtuar vetveten dhe kërkohet ndihmë nga Gjermania? Eri e tha me mes rreshtash, vajza donte diçka që të largohej nga ajo familje për shkak të këtyre rrethanave. E shprehur në konfidencë para Erit për sa i përket pse ishte pa kënaqur nga martesa e saj. Martesa mund të funksiononte shumë mirë, po vajza me sa duket i kishte humbur qëllimin e asaj martese. Po, ana lindet drejta ne që ta vëmë pak në pikpyetje atë që është. Po, pikërisht, pra ka treguar vërtetën vajza apo jo? Megjithatë, ato mesazhe kur Eri bisedon me bashortin e vajzës dhe i thotë që ti e ke përdhunuar, e kupton, ke kryer marrëdhënie pa dëshirën e vajzës, ai nuk e kundërshton, por vetëm e mallkon. Okej, po kemi një pikpyetje. Ai di nëse është bashorti i vajzës apo jo? Jo, dakor, pra. Okej. Ne kemi të gjitha kontaktet, qoftë vajzës, qoftë bashortit, do hedhim hapa të kujdes shumë. Sepse normalisht të hapësh disa adresa, edhe e kupton, mund të jenë adresa piraterie që një person brenda në kushtet e shtëpisë mund të hapi shumë adresa ose nga kushtet e punës të tjera. Pra, ne po flasim për një pjesë, për një ngjarje të cilët është totalisht shumë pak e eksploruar. Unë në pikpyetje kam diçka, nuk e di a e keni edhe ju të dy, por dua mendimin tënd, Edi. Si ka mundësi që vajza i ka shkruar bashortes? Pra, Eri nuk ka mbajtur premtimin ndaj vajzës, sepse do t'i shkruan të bashortes? Atëre. Dhe më pas bashortja, e Eri t'i shkruan bashortit të vajzës. Më thonë... Mund të flasë po, të po, po. Po, vajza i shkrujt i bashortes time, sepse vajza nuk po gjenit o zgjidhje, si nga i vëllaj që është aty ku është, si nga i shoqja aty, më kupton, edhe ishe në mes të dy zjarëve... Po qarë do zgjidhje me bashortin tënde? Çfarë do zgjidhte me bashortën tënde? Do zgjidhte me bashortën time sepse do i tregonte kësaj çdo gjë të vërtetë, që unë që të isha dorë nga vajza, më kupton që ato vazhdonte të rrinte aty ku ishte akoma. Vetëm për të gjej shkronjë. E sqaroj, pra, vajza donte të ishte dorë nga ty. Pra, në një farë mënyre, atëherë, Eri, kjo të ngarkon me përgjegjësi të tjera ligjore, penale. Pra, në një farë mënyre ti ishe bër aq i bezdisur për vajzën, sa vajza kërkoi ndihmë nga bashortja jote. Në një farë mënyre, është ajo që unë parandjeva, ti po e përndiqe këtë vajzë. Po tamam, po e përndiqja sepse unë nga mesazhi që më ka shkruar vajza, unë nuk jepja dot zgjidhje, më kupton? Nuk jepja dot zgjidhje. Po si po e përndiqje? Kur vajza nuk donte të kishte më kontakt me ty, ti i shkruaje vazhdimisht? Po edhe ajo ju drejtua bashortes tënde. Po ju drejtua sepse atë nuk po e përkrahin, nuk po e përkrahte i vëllai, më kupton? Diçka nuk shkon. Edhe ti shoqë me presione, unë këtu ngeca që nuk dia se çfarë të bëja, sepse unë në qoftë se ato që të rrinte aty le të rrinë, më kupton? Unë thjesht dua që ta ndihmoj përsëri edhe dorën nuk heq, desha të zgjidhet kjo punë. Dakor, dakor. Edi. Pra, kjo ka krijuar atë që ne tham pak më parë, pra që është krijuar ajo abuzim emocional brenda familje, pra ka ndërhyrë edhe një person i jashtëm komplet, i cili normalisht është vendi i një pikërisht nga Eri që ti shkruaj bashortës, sepse ajo nuk ka pas ku me gjetë kur adresën apo numrin e bashortës së zotërisë, dhe detyrimisht kjo ka krijuar edhe pjesën pasaj të keq trajtimit dhe terrorizimit emocional që pëson një person që është një nga njerëzit më të pafajshëm në gjithë historinë. Evis, më bërë një pyetje pak më parë. Më thënë, e para që krijohet një lloj varësie emocionale nga interneti, sepse përkushtimi shumë i madh i kohës, të cilët japin në ndritim të njëri tjetrit, kalon me orë shumë të zgjatura, dhe është e vetmja mënyrë si ato të fillojnë të njihen me njëri tjetrin me kohë të zgjatur. Interneti, okay, ka veti dhe veta pozitive, ka dhe veti dhe veta negative. Nëse ne duhet merremi pak negativisht, për te gjithë gjërave të cilat mund bisedon edhe mund keq përdorën pak më vonë, interneti jep mundësinë edhe një lloj lehtësie të këtyre personave, e parë për të rritur pjesën anonime të tyre, siç kemi adresën aty pa foto, por e dyta jep mundësinë që
persona që kanë pak probleme, domethënë për shqetësime të gjendjes së tyre emocionale, për komunikuar face to face, domethënë krijojnë me anë të shkrimit lehtësira të mëdha për sa i përket bllokimit të tyre emocional. Çi, por ai po sjell po i pasqyron këto mesazhe, por ka folur edhe me kamera. Shiko, ne kemi edhe foto kur të rinj flasin me njëri tjetrin. Kemi vendodhjen e vajzës, kemi numrin e telefonit të saj, numrin e telefonit të bashortit. Nuk është ky qëllimi ditën e sotme. Ne, nëse kjo vajzë 22 vjeçare është në rrezik dhe në disa mesazhe ajo i drejtohet në fakt 35 vjeçare duke i thënë që historia e saj e dashurisë ka mbaruar me burrin. Pra qëllimi i saj familje ka humbur përderisa ajo ka filluar një njohje me këtë djalin. Por kur ngula e 35 vjeçarit pastaj mos kthehet në një moment shumë të vështirë emocional si për 35 vjeçarin dhe për vajzën dhe kalojmë në elementet të penale të kësaj historie. Ajo duhet ruajtur. Ja, i thotë në një moment, edhe sot shpirti ja thash troç atij. Se më tha pa të dhënë letrën e divorcit, ti nuk ikën nga këtu. Madje, më lart ai thotë që unë jam i bindur që ti më tradhton. E vis mos është formë hakmarrjes, aty po dëgjoj edhe zëra të tjera të eri. Jo, është një pozicion pa, që ndoshta... është edhe një formë hakmarrje. Shiko, po ne nuk po nxjerrim emra. Në fakt, edhe emri i vërtet nuk është ai që unë po i thras 35 vjeçarit. Ai nuk ka dhënë asnjë lokacion për të kuptuar pra asnjë vendodhje se ku është vajza. Ne hapa do t'i hedhim shumë të kujdesshëm. Edi për ta përfunduar. Po. Tani edhe për zotërin që ne kemi në lidhje direkte, më thon shpesh herë ka një efekt të disonancës kognitive. Kur ai beson verbalisht diçka, dhe normalisht me kalimin e kohës ai vin disa informacione të cilet janë krejtësisht nga mënyra se si ai beson dhe përplasja këtyre informacioneve, pra besimi i tij kur përballet me informacione të reja dhe ai ndihet jashtëzakonisht jo mirë kur i shikon këto informacione të reja dhe tendenca e tij për të larguar jashtë vetë krijon një lloj disonance kognitive që normalisht krijon një indikacion jo të mirë në mënyrën se si e përjeton dhe ai emocionalisht. Në këto raste ka raste që mund ta krijojë edhe një lloj forme, si që mund të jetë për shemë love bombing, e cilja është një forme taktike manipulimit midis dy njerëzve, të cilët krijojnë një lloj komunikimi shumë afeksional midis tyre, për detyrimisht, po ta shikosh në mënyrën se si ndërtohet kjo anatomi e kësaj të love bombing, po ta shikosh ka disa elemente të caktuar që gjatë bisedës me zotin i kemi prekur, por nuk po futemi se i bie të futem pastaj ta trajtojmë teknikisht rastin. Atëre, kemi një tjetër mesazh sepse ju referove rrjeteve sociale, që nuk kemi një figurë, që nuk kemi ajo është ajo çfarë ne pasqyrojmë. Ktu kemi një komunikim që me sa duket është në platformën WhatsApp. WhatsApp. Dhe kuptohet që vajza ka është munduar ta zgjidhi me mirëkuptim, por që nuk ka mirëkuptim nga ana tjetër. Edhe pse bashorti kishte nuhatur në mesazhet e mëpërparshme që diçka po lëviste brenda familjes së tij. Unë them edhe në bazë të statistikave dhe këtyre sondazheve, edhe pse nuk besoj konkretisht te këto sondazhe, por të paktën në Shqipëri them që tradhtia nuk ka gjini. Por duhet të ndalojmë tek tradhtia dhe tek rasti konkret, se po i mshojmë shumë tradhtisë, por nuk e dim në çfarë pozicioni është ajo 22 vjeçare apo mbahet peng apo jo, për ta paralelizuar me ngjarjen e rëndë që ndodhi në Tiranë, pikërisht gjatë muajit gusht, kur punonjësi i policisë Erion Guxhara ka qelluar me armë pra shefin e bashortes së këti të fundit për të reguar duke filmuar, të shtrirë në tokë dhe duke thënë disa fjalë e për të shpërndar më pas videon. Jemi në një rast të ngjashëm? Ne nuk arrim dot. Po në forma të ndryshme. Por shiko, duke parë të gjithë bisedën që është ndërtuar sot, nuk arrim dot të bëjmë një vlerësim sepse kemi të bëjmë me dy njerëz në distancë e para. Dhe rastet nuk mund të kenë ngjashmëri me njëri tjetrin për arsye sepse të dy këto raste më thonë, kanë ndërtuar një komunikim bazuar vetëm mbi mënyrën se si kanë shkruar ose biseduar. Dhe normalisht, se cili, pra, po ta kapësh nga fillimi deri në fund, të thotë, përveç asaj që ne mund të nxjerrim si pikën kulminante tani, është vajza që kërkon ndihmë për dalë nga i, po themi, burg shtëpiak që është krijuar dhe dhuna për momente që është krijuar. Por ideja është, domethënë, pikpyetja ime është, vajza ka gjetur të gjitha llojet e mundësive të komunikimit me djalin që është në Gjermani. Dhe si është e mundur që nuk ka kërkuar në asnjë moment të caktuar një ndihmë për sa i përket institucioneve ose instancave të cilët mund ta ndihmojnë. Në një moment, ai po të mban me zor ty aty, e di këtë gjë.
Po s'më la, do e shof situatën që unë s'kam shpëtim dhe do të shkruaj dhe çdo gjë do të marri fund pastaj. Fund kur nuk merr asgjë, i thot Eri. Kur, unë ty nuk të lë kur. Ai ty të mban me presione. Tani, edhe kjo është një lloj presioni që po i bëhet 22 vjeçares, mendoj unë. Unë po bundohem dhe një herë, por nuk ja dola do ndajemi dhe nuk do ketë diskutim nga ana jote, i thot vajza. Pra, kemi Erin 35 vjeçari që këm gull. Jo andej po këtej se për shkakun tënd, sot çfarë nuk kalova, okay? Të ishim të ndarë me mikruptim, pra, vajza i ka kërkuar ndarje me mirëkuptim, Erit, asgjë nuk do të ndodhte sot, nuk do kishe përjetuar ato që kam përjetuar, okay? Çfarë të bëri ai, thot Erit, të goditi, s'ka rëndësi se çfarë më bëri. Tani më për Erin kisha një pyetje. Situata shumë alarmante. Pra, gjatë bisedave që ka bërë, çdo gjë që është shkruar, e ka besuar Erin që çdo gjë është e vërtetë, pra, dhe si ka arritur ta vërtetojë që këto gjëra janë të vërteta? Eri, të pyet psikologu duke marrë shkas nga disa prej mesazheve që vajzat ka kërkuar një ndarje me mirëkuptim. Ti thua unë nuk ndajm kurrë prej teje. Ajo thot, nëse do ishim ndarë të dy me mirëkuptim, atëherë unë nuk do përjetoj atë çfarë kam përjetuar sot. Pra, i ke besuar ndonjëherë këto mesazhe, pyet psikologu, po apo jo, se jam në fund, të lutem. Ai ka besuar mesazhet që ka shkruar që Po. Që nuk i ki do të që aty? Jo, a i ke besuar ndo njëherë historisë që të ka treguar nga fillimi deri në fund, vajza? Po, i kam besuar të gjitha. Pse? I kam besuar sepse mua mi ka treguar, edhe mami vajzë që ka treguar të gjitha, më kupton që ajo vuan ati, a i njëri nuk është për te, a i nga ka putur në shërë, a i... Po mirë, kur vajza thotë të ndajmi me mirë kuptim, ti i thua nuk do të lëkur, si nuk do të alëshkur? Po të unë i kam thënë nuk do të lekur sepse duaj që të andima që ajo që të ikte që atje, më kupton. Po të ikte që atje ku të shkonte, Erit, vinte të këty. Erit, do ikte që atje, po ku do të shkonte? Vajza duhet këtë jetër në saj. Ndosht aty të shapur ose ka kryuar këtë mardhënje virtuale me ty, për shkak edhe të një pak najsie të momentit që mund të këtë pasur me bashortin, por mund të akën gjetur gjone për bashkë, ti i thua nuk do të lekur. Edhe një pyetje vjesë. Po, edhe një pyetje, në fund të jam fund. Qëfar me ndonë që ka quar vajzën dhe maman të kërkojnë dim të kënjë djallë në Gjermani, kur ata janë brënda Shqipëria dhe kanë të gjitha mundësit? Pra, pse kërkuan dim këty edhe nëna dhe vajza? Pra, nëse vajza është blokuar brënda, po marim dhe më thënë të mirë qënë ato që thuat. Pra, nëse edhe ta relativizojmë pak. Atëherë, mamaja ka qenë plotësisht e lirë, çfarë e ka bërë mamaja që të kërkojnë dim të këtë person Gjermani? Dhe nuk ka ikur ta denoncoj si rast, sepse është gjëja më minimale që duhet bëj në një rast të tillë. Eri, kemi një përgjigje se jam në fund, të lutem. Po, përgjigje kam, unë kam përgjigje, sepse si që dini ju, i di edhe unë që jeta në fshat, mentaliteti i burrave nuk ka kufi, më kupton, e quaj në sikur... Po, cili ishe pretendimi vajzës dhe mamas, të vije me një togë ushtarësh nga Gjermania dhe të vijet të ameri ke shpia këtu dhe të ameri me vetën Gjermani, sepse unë nuk mendoj që dhe po t'ishe ti në Shqipëri dhe bëjë atë punë, sepse dhe ti rrugën ligjore dhe ndiqe institucionale. Jo. Sëpse unë nuk mendoj që kanë patur këtë loj pretendimi, që ti të vije nga Gjermania fizikisht, apo të vije, në më thonë, me grupe speciale nga Gjermania dhe të mere vajzën të nëzire nga... Jo. Dhe po të ishë në Shqipëri, unë mendoj dëndi që rrugët më ligjore. Atë gjë nuk e bikur, unë. Po pra ndaj, qëfar ndime mund të jepi ti në distancë? Po pra, qëfar ndime do të jepi ti dhe vajzës dhe nënës, të lutem, se jam në fund. Po unë ndimë, ato nuk se më kërkovi ndimë mua, e jema thjesht thoshte që duro, gjitha të gjenë një shkak që a i ta godiste, që ta rinë, që vajta tikte që aty. Hajde, skenare, hajde. Mirë, unë nuk e di se si e ndjerë ti Eri edhe me grua në shtëpi, por edhe me një mardhënje virtuale me 22 vjeçarin, unë e kuptoj qëllimin tënd të mirë, në qoftë se vajza mbajtë e izoluar apo jo, je në merak për jetën e saj, sepse shkaktari i kësaj jete je ti, por edhe vetë vajza, se nuk është e vogël 22 vjeçe, por nuk është edhe aq e pjekur sa për të kuptuar se ka rënë në një kurth virtual të asaj çfarë po i ndodhte. Eri, në fund të këtij emisioni për të ndarë bashkë, se do marrë edhe mendimin e të ftuarve nga një fjalë të fundit. Ti çfarë ke për t'i thënë vajzës? Unë çfarë kam për t'i thënë vajzës? Unë thjesht dua t'i them vajzës, thjesht ti iki që atje të shikoj jetën e saj, më kupton vetëm kaq. Nëse është e lumtur mund të rri atje.
Okej, okay, të falenderoj Eri që të kisha në këtë lidhje të drejtë për drejtë, do shikojmë se si do afrohemi tek vajza dhe çfarë do na thot ajo në raport me ty. Do të njoftojmë kur kemi të reja rreth kësaj ngjarje dhe në të kundër do të kem edhe në një përballje me vajzën nëse ajo do ta dëshirojë. Faleminderit edhe një herë Eri për ta përfunduar. Atëherë vis, unë do thoja do ta formuloj në formën e mesazhit. Edhe drejtuar gjithmonë nëse historia ka një bazë vërtetë në drejtim të vajzës të cilën e kemi diskutuar sot, por dhe të gjithë vajzave të tjera shqiptare, të cilët janë kushtet zakonshme apo të jashtëzakonshme, që të mos pranojnë asnjë lloj forme dhune tek vetja e tyre, pavarësisht nëse kjo dhunë vjen në formën verbale, vjen në formën fizike, psikologjike, seksuale apo çdo lloj tjetër forme dhune. Dhuna është dhunë dhe nuk duhet pranuar kurrë, duhet denoncuar në mundësitë më të afërta, a denoncohet në institucion në mënyrë të njëjershme, në organet kompetente apo qoftë ke familjarët e tyre që të cilët mund të ndihmojnë për daljesh kësaj dhune, ajo gjë duhet denoncuar në mënyrë të njëjershme. Pra ka gjasa që edhe bashortja e Erit ta denoncojë atë për dhunë emocionale. I lindë drejta në mënyrën se si do ta interpretojë të gjithë situatën, por ama është diçka që e ka pranuar sepse normalisht ishin gjëra të përqarta. Faleminderit Edi për të kaluar tek avokati. Avokat, çfarë rrezikojnë dy të rinjt? Dy të rinjt Eri po të shkojë tek oficeri policisë zyrtare me një akuzë penale i bëhet çarçaf nenet. Nuk dim ku ta kapin të prindjekja të dhunja të Po nuk i marrin parasysh të rinjt këto kur nisin raportet të tilla, jo vetëm të rinjt. Lidhe edhe me rastin e Tiranës, ky nuk është se ka vetëm nga një person. Këte po ta kapin, do ta kapin si familjarët e bashortës, si familjarët e kësaj vajzës. Pra janë shumë që duan ta kapin Erin në momentin që kjo situatë do merret vesh. Eri, që dalin tek ajo që ne na intereson gjithëve, shëndeti i vajzës për cilën sot është bërë kjo emision, për të marrë vesh është mirë apo jo, ti drejtohet komisarit policisë në e-mailet e tyre në Google të shkruaj drejtoria policisë Elbasan dhe aty ka numrin e kontaktit të drejtorit policisë, numrin e sallës operative, e-mailin dhe të gjithë kontaktet e shefave aty. Dhe t'ja dërzoje, ashtu si që ka dërzoj ju, të gjitha situatet dhe të marrë një verifikim të mënjëhershëm policia. Unë të falenderoj Serian që të kisha ditën e sotme së bashku me Eduardin, falenderoj dhe gjithata që na kanë ndjekur në transmetimin e drejtë për drejtë me këtë denoncim të pazakont duke rrezikuar veten e tij 35 vjeçari për akuza shumë të rënda deri në përndjekje të individit. Megjithatë, ai përtej akuzave që mund t'i ngrihen ati vet, ka marr parasysh që mund të i shkatërrohet edhe familja, edhe pse bashortja i kishte dhënë një shans të dytë, por duke ndërprer komunikimin me vajzën dhe duke u shprehur vajza po thuaj se disa muaj me 35 vjeçarin, ai mendon se vajza mund të jetë në izolim të plotë dhe mund të jetë në rrezik duke u dhënuar në të gjitha format nga ana e bashortit. Bashndajmë këtu të nderuar miq për të ritakuar në ditët në vijim. Deri atëherë miru takofshim.